Weather dla Joinga Luka. Kapitul 15-19. Pra Luka 15-19 është shëmbëlltira e djalit Plank Prishës. Tha akoma një njeri kishte dibi. Me i ryu i tire i tha babajt: atë, me je pjesën e pasurisë që më takon. Dhe i ati i ndau në mes tyre pasurin. Mbas pak dit, biri me i ri mblodhi çdo gjë, shkoi në një vend të largët dhe atje prishi gjithë pasurin, duke bërë një jetë të shturur. Por si shmezoj të gjitha, në atë vend dhe ra zi e madhe e buke, dhe ai filloi të jetë në hallë. Atere, shkoj dhe ngjit pas një banori të ati vendi, i cili e qoj në arat e ti, ke të ruaj derat. Dhe ai dëshiron të të mbush të barkun me lëndet që hanin derat, por askush nuk ja jepte. Atere erdhin vete dhe tha: sa punëtorve më ditës të hatit tim u të pronë buka, kurse unë po vdes nga uria. Do të qohem dhe do të shkoj të imat dhe do të them: atë, më katova kundër qiellit dhe pranteje. Nuk jam më identifikuem biri it. Tajtom si një nga më ditë si të tu. U qua pra dhe shkoj të iati. Po kur ishte ende largë, iati e pa dhe pati dhe mshuri, u lëshua me vrapë dhe rambi qafën e ti dhe e puthi. Dhe i biri tha: o atë, më katova kundër qiellit dhe parateje, dhe nuk jam më identifikuem biri it. Por i ati i tha shërbëtorve të vetë: silni këtu robën më të bukur dhe visheni. I vishni një unaz në gisht dhe sandale në këmbë. Nxini jashtë viçin e majmur dhe thereni. Të hamë dhe të gëzojemi, sepse ky biri im ishte i vdekur dhe u kthye në jetë. Kishte humbur dhe u gjetë përsëri, dhe filluan të bënin një festë të madhe. Djalit i madh ishte në ara, dhe kur u kthye dhe ju afrua shtëpisë, dëgjoj këngë dhe valle. Atere, thiri një nga shërbëtor dhe pjeti dhe i tha: që janë gjithë këto? Dhe i tha: u kthye i të vëlla dhe i tatë theri viçin e majmur, sepse u kthye djali shëndosh e mirë. Kur dëgjoj këto, ai u zëmërua dhe nuk dëshi të hinte. Atere i atit doli dhe ju lutë të hinte, por ai u përgjigj të atit dhe i tha: ja, u bën kaq vite që unë të shërbej dhe kur s'kam shkelur asnjë nga urdhrat e tu, e megjithatë kur nuk më dhe një kec për të bërë një fest me miqtë e mi. Por kur u kthye ky djali it që prishi pasurinë tënde me prostituta, ti there për të viçin e majmur. Atëherë ja ti tha: o bir, ti je gjithmonë me mua dhe çdo gjë që kam është jotja. Por duhet të festojmë dhe të gëzohemi, sepse ki vllait ishte i vdekur dhe u kthye në jetë. Kishte humbur dhe u gjet përsëri. A i tha dhe këte shëmbëllëtyr para disa që pretendonin se ishin të drejt dhe i përbuznin të tjerët. Di njerëz unë gjitën në një tempull për të lutu. Njëri ishte farise dhe tjetëri të argam ledhës. Farise u rinde në këmbë dhe i lutje në vetë vete duke kështu: o Perëndi, të falemderoj që nuk jam si njerëzit e tjerë, grabitsjar, të pa drejt, kur është shkeles dhe si ai dhe targamledhës. Unë agjeroj diherë në javë dhe paguaj të dhjetën e gjithçkaje që kam.
kushte darkambledhsi, rinte larg dhe as që guzonte të çonte si drejt qiellit, por rikthe krahërorin e vet duke thënë: O Perëndi, ji mëshirshëm ndaj mua, mëkatarit. Dhe unë po ju them, se ki dhe jo tjetri ju kthyen në shtëpinë e vet të fajsuar, sepse kushdo që lartohet do të ulet, dhe kushdo që ulet do të lartohet. Amin. Pra një shëmbulltir dhe një fakt. Një shëmbulltir që në realitet përshkruhet me pak fjalë jetën teologjike kristiane, por jo vetëm kaq, dhe jetën praktike dhe mënyrën e mësimit të Ungjillit. Dhe një fakt që zbulon një mister shumë të madh. Kushdo që lartëson veten e tij direkt do të ulet, dhe kushdo që e ul veten e tij për ulpra direkt do të lartësohet. Është një ligj frymëror i pashkëllshëm. Nuk ndodh që mos të ekzistojë. Dhe në jetën tonë private, dhe në jetën tonë familjare, dhe në jetën tonë në kishë, dhe në çdo allësi, dhe në çdo periudhë të jetës tonë. Por le të vijmë tek shëmbulltyra tani. Një shtëpi bekimi. Do të guxoja të thoshja, shtëpia e atit, do të thoshja në shëmbulltimin, në shëmbulltirën tonë, do të thoshja shtëpinë e dashuruar të atit. Një shtëpi, një ati përsosur, di fëmijë të shenjtë dhe të bekuar, shumë punëtor, dhe papritur, diçka e çuditshme dhe veçantë ndodh. Papritur pra. Një festë që nuk ka ndodhur kurrë. Valle, lavdërim, bekim, një panajër i veçantë, nuk kishte ndodhur kur në këtë shtëpi. Nuk është bërë përsëri kjo fest e madhe e bekimit, e lavdis dhe gëzimit dhe lavdërimit drejt Perëndis. Dhe brenda në këtë fest të madhe bekimi, njëri i vlerësuar veçantërisht, një person për hir të cilit ati theri dhe viçin më të majmë. Edhe të shikojmë tani dhe pak më ndryshe. Këtë ju them, gëzimi mal bet për para ëngjive të Perëndis, për një të penduar, të një mëkatar të penduar. Në qiell pra, një fest e madhe, një lavdërim nga të gjithë ëngjëlit, të gjithë ëngjëj, arkangjëlit, kerubim, serafim, thrasin lavdi i Zotit dhe kanë një gëzim dhe një personalitet i vlerësuar për të cilin Perëndia therin e tij, viçin e tij më të majmur, por dio dhe kaq dërgoi birin e tij të vetëmlindur për këtë person. Dërgoi birin e tij të vetëmlindur dhe u bë mallkim mbi kryqin e Golgothait për një person të veçantë, të vlerësuar nga qielli dhe në shekuj të shekujve. Pra një shëmbulltir shumë e madhe, një fakt shumë i madh dhe një dashuri e madhe e atit qiellor. Tani kush është ky person? Ky ishte shkaku e
Këti gëzimi kajtë të madhë dhe lavdërimi kajtë të madhë. Në këtë fest kajtë të madhë, këtë theret një viç i majmë, ishte një nga fëmijët e ti. I miri? Jo. Më i miri nga fëmijët? Jo. Por njëri nga fëmijët që ishte shumë i keq për shkak të vendimeve të ti. Arriti në pikën që të jetë gati për të vdekur, i urritur, i pist, të doj të aj lënde nga të derrave dhe të mos të mundet, para ati, biri i atit. Përse arriti në këtë pikë? Dhe përgjigja është, sepse ai që gënjen gjithë botën, i arriti qëllimit që ta gënjej në përçapjet e tij dhe më të zgjedhurit. Dhe arriti ta gënjente këtë të rinj, djalin e ri, sepse të riun, sepse ai ishte fëmia më i vogël dhe ishte më i dashur i atit. Dhe familjarët, dhe vëllezërit e madh, vëllezërit e madh të një familje kanë një dashuri të veçantë për fëmijën më të vogël. Pa kjo është një zakon. Dhe për këtë fëmijë, dhe ki fëmijë arriti të hajë lëndë, dhe ato mos i hajë. Arriti të jetë gati për të vdekur. Arriti të jetë i pistë, i fëlliqur, i pamundur dhe i dëbuar, i braktisur. Por mesazhi sot është përse? Çfarë bëri? Si e bëri? Dhe kur e bëri? Dhe në përfundim përsëri, përse e bëri të gjitha këto? I bëri të gjitha këto? Dhe përgjigja është, vëllezër të dashur, brenda fjalës së Perëndisë. Se shpirti jonë gjithmonë ndodhet në rrezik. Për të gjithë, për të gjithë. Çfarë nuk bëri, nuk kishte kujdes. Nuk ri, nuk qëndroi zgjuar, nuk lutej. Dhe ra në tundim. Kjo është përseja. Ra në tundim. Ra në tundim, përse? Sepse jeta jonë nuk është ajo që shikojmë, dëgjojmë dhe jetojmë. Por jeta jonë është mbi të gjitha këto që shikojmë, dëgjojmë dhe jetojmë. Jemi në një botë tjetër frymërore, pa. Botën frymërore. Që ashtu siç thot fjala e Perëndis, djalli ka metoda. Është që nga fillimi dhe në fund Zot i kësaj bote dhe mbreti i kësaj bote dhe ka frim të mbrapsht të cilat i dërgon nga njëra anë. Nga anë tjetër ekziston Jezu Krishti, që ëngjëjt e rrethojnë Zotin Perëndi, që të kujdesin, pra ekziston, pra Krishti dhe ëngjëjt e tij, dhe djalli dhe ëngjëjt e djallit. O e duam këtë gjë, o nuk e duam. Dhe qendra e kujdesit të Krishtit dhe të djallit jetë ty. Jam unë. Një luftë e madhe. Një luftë të mërshme. Djalli që të nxjeri nga shtëpia e atit dhe Krishti të të ruaj në shpitin e atit tënd dhe të të bekoj sa është e mundur më shumë. Gjithë misteri është, je brenda në shpinë e atit apo jashtë? Në qoftë se je jashtë, mos je edhe në tokë të largët.
sepse ka tre gjendje. Brenda në shpitin e atit, jashtë shpitit të atit, gjendja ditë, dhe treta është në tokën e largët nga shpia e atit. Dhe biri i vogël i kësaj familje arriti në tokën e largët dhe mori me të drejtë. Dhe problemi madh që përballon njeriu kur ka të drejtë, atje është problemi. Kur ka të drejtë, atje është gracka më e madhe. Pra, me të drejtë i gënjihir nga djalli, nga dëshira e mishit të tij dhe nga dëshirat e sive të tij dhe nga dëshira e trupit të tij, pra sigurisht që atje di zemrën, me të drejtë kërkon pjesën e pasurisë që i takon. Dhe nuk ka asnjë kundërshtim ati ja jep, sepse Perëndia do që njeriu të jetë sipas shëmbulltirës së tij, dhe të njaj Krishtit dhe të ketë lidhshmërinë e Perëndisë. Pra e mori pasurinë dhe shkoi atje në tokën e largët. Dhe ndërkohë që i shijoj të gjitha të kitha djalli, në të gjitha shumë mirë kaloi, shumë bukur kaloi, çfarë deshte e kishte, ashtu si që deshte dhe çfarë dëshiron dhe shpirti, mishi ti e kishte, por e vërteta ishte diku këto mbarojnë. Dhe kur mbarojnë këta, vjen uria pastaj, sepse njeriu nuk jeton vetëm me bukë, po me çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë do vi uria. Dhe ndërkohë që ai bukë dhe fjalën e Perëndisë, toka e largët jep lënde dhe këto nuk t'i jep. Përse unë ndodh u bëki kjo fest në shpinë e atit? Sepse ki i ri erdhi në vete dhe filloj të mendoj. Ndodhesh në mundim, thot fjale e Perëndis, mendoj, por mendimi tënd të drejtohet brenda nëpërmjet fjalës së Perëndis. Përse mundohem lodhem, përse lodhet, përse mundohet? Sepse u ju bind metodave të djallit dhe mbrapshtësive të djallit. Dhe tani, çfarë duhet të bëj? Si duhet ta bëj? Kur duhet ta bëj? Dhe përse duhet të bëj diçka? Çfarë? Duhet të vinë vete, të pendohet dhe të thot: atë më katova për para qili dhe për para teje. Vetëm kaq? Jo. Duhet të arrim në panajirin e madhë, në festin e madhe, që është kjo e këti njeriu të veçantë dhe të theri atë vicin e majmë. Dhe nuk mjafton vetë të thuash më katova, por duhet të thuash dhe diçka të ditë. Nuk jam më i aftë për ullje, pra. Nuk jam më i aftë që të quhem birit tëndë. Nuk jam i aftë, pra, për ullje. Dhe treta, gjerë në tokë i për ullur. Me një vendim, dënimi, bëm si një nga punëtorët e tua, si një nga shërbëtorët e tu më të fundit. Kje është përullja, pra. Rëfim, pra, në fillim, përullja, nuk jam i aftë, dhe kjo është, kjo nuk jam i aftë, është jam i fundit i të fundëve. Kjo do të drejtoj në komplet në shijimin e bekimit. Kur ti vendos të bësh këtë, ta bësh kështu,
dhe ta bësh atëre direkt. Pra, në duar tona na jep Ati Perëndin nëpërmjet Jezu Krishtit dhe frymës së shenjtë me fjalën e tij mundësinë që të bësh dhe të bëhem në fesën e madhe të qiellit, personaliteti më i vlerësuar. Në pra, në fesën më të madhe të qiellit, në veçanti të personalitetit më të theksuar, do të thot pendim, përulje dhe përulje gjerë në tokë. Më falë, më katova, nuk jam më i aftë të quem a e që isha, po më lejo që të jem në shpitin atit si njeriu më i fundit. I fundit pra. Mund ta thuash këtë? Por me gjithë zemrën tënde, u mendua dhe sot na thret Perëndia me të gjithë të vërtetën, me gjithë sigurinë, të fillojmë të mendohim. Të mendohemi për jetën tonë. Të mendohemi për të gjitha çfarë ka ndodhur gjerë më sot në jetën tona, me siguri, ja u them në emër të Krishtit këtë gjë. Na thret Perëndia që të fillojmë të mendohim. Të mendohemi për jetën tonë, për rëndësitë e jetës tonë, për sukseset dhe jo sukseset e jetës tonë, gëzimet, ose dhe për gjërat jo të mirat e jetës tonë, të kuptojmë pse ndodhën këto, dhe të pjesim veten, dhe të themi çfarë duhet të bëjmë, si duhet ta bëjmë, dhe kur duhet ta bëjmë. Çfarë duhet të bëj sipas fjalës së Perëndisë, si me frymë të përulur dhe zemër të shpërthyer, duke u dridhur para fjalës së Perëndisë, duke u udhëquar nga fryma e shenjtë dhe kur? Tani. Kujtoni enën e zgjedhur të Perëndisë që quhet Josif buri Marisë, që vizitoi Perëndia dhe çfarë do më të çuditshme më të solli përpara botës. Fëmijën Jezu Krisht nga Nazareti. Dhe kush është karakteristika e këtij njeriu të veçantë? Çfarë do që i zbulonte Perëndia nëpërmjet frymës së shenjtë, para se të në mbrëmje, para se të gdhinte e kishë bërë, e zbatonte. Çfarë? Atë që thot Perëndia me fjalën e tij dhe me frymën e tij të shenjtë. Si me të gjithë zemrën tënde. Kur direkt. Pse? Që të bekoj Perëndia. Që të bekoj Perëndia me një bekim të veçantë, të papar. Dhe kështu, kur u mendua, djali i vogël, mori një vendim të patundur dhe filloi direkt t'i afrohet Atit. Por ja që Ati i di të gjitha dhe e priste, na pret vëllezër të dashur. Na pret, të pret. Të pret, vëlla. Nuk do vi ai të pret që ti të shkosh tek ai. Do të pret se të dashuron. Sepse dërgoj Krishtin të të mësoj se çfarë duhet të bësh. Sepse dërgoj frymën e shenjtë të të zbuloj se si duhet ta bësh. Dhe dërgoj fjalën e ti të të çfaqi tani direkt duhet ta bësh. Mendou, vendos dhe ec përpara. Dhe filloj të ngjitet drejt shtëpisë të Atit. Dhe me çudi filloj të njohi dashurinë e Atit. Nuk e dinte akoma, nuk e njihte, kur nuk e kishte mësuar. Kur nuk e kishte kuptuar. Por ishte në shpinë e ti, po nuk e kishte kuptuar, prandaj dhe iku. Dhe sa shikon nga larg Ati fëmin e ti, vrapon e përqafon, a ishte e pist, binte erë të keqe, gati për të vdekur.
Ishte bërë kocë ke lëkur. E për qafon. Të ka përqafuar në njërë përëndia. Të ka përqafuar. Ke njohur nxehtësinë e përqafimit të Atit. Kërkoja. Do të ta çfaqi. Do ta jetosh. E përqafoi, e puste dhe filloi tani të thot ato që kishte menduar me gjithë zemrën e tij, që ndodhin më thjesht sepse njohi dashurinë e Atit. Nuk është një perëndi që ti thosh ku ishe, çfarë bëre, pse ike, nuk është ky perëndia. Perëndia e jon thot mirë se erdhe. Të prisja 36 vjet për prisja Joachim. Një jetë të prisja. Bir plank prishës. Tani thjesht mund të thot ato që kishte menduar. Falem o atë, në dashurinë e Atit i thot këto. Nuk jam i aftë që të quen birit tëndë. Nuk, por nuk e la të thot, bëm si një nga pakdhënësit më të ullët. Thiri punëtorë dhe tha, hajdeni, gëzimi madhë në shpi, gëzimi madhë në kjellë për njët më katar që u pendua dhe u këthije. Si ilni robën më të parë, më të mirë, ja eqë robat e burgut, si Joakimit. Jepni unazën, jep pushtetin pra. Si biri të akim të frimës e shenjt. Jepni dhe veshjet, jep dhe vepër. Dhe tani ajta ham, jo dit ushqim të veçant, po ajta ham bashk. E kuptoni se qishte ki trapez, ashtu si shma të kloj përëndia, një trapez. Që ishte Ati, biri, vetëm të di, dhe rreth shërbëtorët këtë shërbenin, dhe në trapez këtë shërbenin, Ati dhe biri i plankprishës, dhe të silin gjërat më të mira, dhe çfarë ante Ati, do ante dhe biri. Çfarë ante mbreti, do t'jo andi Joachimi. Qfar ante Ati do t'ja aj dhe biri. Dhe të gëzohen. Dhe kujtova kishim në port dhe trokisnim. Kush do këtë më dëgjoj dhe më apë portën. Dhe unë do t'hi dhe unë vetëm do ha me atën dhe aji vetë me mua. Të di bashkëpra. Kjo u bën atë shpinë Atit. Këngë, gëzime, nga shërbëtorët, lavdërime, të gjitha, dhe në trapez, Ati dhe biri. Perëndia i shenjtë dhe njeriu mëkatar, nuk është kjo një mrekulli, nuk është një madhështi, nuk është një gjë moment i veçantë për njeriu që kthehet i penduar dhe për ulet para Perëndis. Lavdi Zotit. Dhe ja tani djali i madh. Duke dhënë të drejtë vetes së tij si fariseu. Çfarë bëhet? Pse bëhet kjo? Çfarë ndodh? Pse valle lavdërime? Pse? Dhe çfarë dëgjon? Sepse u kthie biri që ngri pasurinë e Atit në tokën e largët. Op, ngeli i ngrirë. Çfarë? Nuk mund të kuptoj. Çfarë nuk mund të kuptoj? Dashurinë e Perëndis Atë. Nuk mund të kuptoj se çdo thotë të dashuron Ati. Nuk mund të kuptoj dashurinë e Atit Perëndi. Nuk mund ta kuptonte. Çfarë Ati e ti? Çfarë Perëndi e ti? Çfarë Ati e ti? Me këtë që ëngri gjithë pasurinë në porna,
με πόρνο, του κελιετούαρ, ηλίρ. Τε κύμπεν καχυφές δε μου και πουνόν η ιέτη γκίθ. Και νουκ καμ σκέλου κούρας νιε ούρδαν κατά τούατ. Δε νουκ θέρε ας νιε κέτς και τα άνιν μπάσκ. Ετ μέρες με νουκ ως κατά ντρέιτ. Νουκ κατά ντρέιτ. Δεν θέμ κάτι σούμ τε ντρέιτ. Διάλι μάδ. Σφορ θότ και είστε βερτέτ. Σφορ θότ και είστε ντρέιτ. Πορθάμ δε με προπάρα. Κουρκέτε ντρέιτ. Εξιστών ρεζίκου μη μάδ και τον μπάσος μπεκίμιν επέραντης. Μοσικό τρισίν τέντε. Πορσικό τρισίν επέραντης και ως δασουρί. Ας γιέτ ιέταρ. Βέτεμ δασουρί. Βέτεμ μεσίρ, βέτεμ φάλιε. Βέτεμ πρικιαφίμ. Βέτεμ τυλιάπι, οφρίμε. Πορταθέμ δεν δείξει κάτι ιέταρ. Μοντόι, μοντόου την γιάς άτι τέντ. Μοντόου. Νουκ μούντες, νουκ μπέχετ. Πορ μούντες, κερκόνι δε το μύρνι. Δε το κερκός και το θαδρό υπεραντιά. Δε το κουτζούια δε μου θιέστα ακόμα. Δε το δωρός, δωρό εφρήμινε σέντ. Σκόνε βάντι τέντα λούτιες δε μπούσου με εφρήμινε σέντ. Δε κερκό το μπούσετ πέραντες το μπούσι περνδία ζέμνα τέντε με δασουρίνε τί. Δε ατέρε περνδία δε το μπούσι ζέμπρεν με δασουρίνε τί δε το μπέγνι νερί τίέτερ. Πας νιελίδιε με νερίουν τίέτερ και πάρασε τα φούτες νεβούνε λούτιες. Άτιν εντασουρών δε μπήριν εμάδ, σούμ. Νου ξωτ, άιντε μπρέντα ηθότ, άιντε πορά εις φούτεοι. Τρε κατηγορία νιέζεις. Άγιες μπρέντα, να σπίνε άτιτ, δε βεντός δε δισκατιέτερουν. Αΐ η τσίλη, ώστ νιερίου η βετσάντ να σπίνε άτιτ. Αΐ και νουκ ώστ ιάστ, προδεστ, δε νουκ μούν τε φούτετ μπρέντα, δε νουκ ελεσσόνε τρέιτα ετή. Σε ψε τρισία επερντής, νιερίου ώστ νιε ρούμ, ρόμπε πίστ. Σε ρόμπα πίστ νουκ ελεγιόν τε είναι σπίνε άτιτ, μπέτ, το είναι κέντρο το σπίστα άτιτ και το παιδιά είναι νερί βετσάντ. Δε εξιστών δε το καλάργατ. Κούσες με κακιά. Το καλάργατ από η άστο πίστα άτιτ. Μα μύρτησα τι είσαι ηφτώτ να σπίνε το καλάργατ όσο είναι τζέτ να σπίνε άτιτεν. Πω γακιγέ η βάκετ δούετε το τελαργόι. Γε η η βάκα τη ψεκέτε ντρέιτ, πορνού και ντασουρί. Κιό νιερίου η βάκα. Και τε ντρέιτ, σφαρθού ω ευερτέτ. Πορ νουκέ α νιε λίδιε με περντίν δε με ντασουρίν ετή. Ζώτη την αρουαϊ. Τανί, πάρασε έτσι μου περπάρα. Πιέτη άκριε σόρε. Τι, κούτια γιάν. Και τι έσ και του και ήκουν γα τόκα ελάργατ. Και τι έσ και του, κούτια γιάν. Νιερίου το βάκετ, από ατί και έσ μπρίνταν σπίνε άτιτ. Εθέν προσθερεί, Κρίστη τροκέτ πόρταν εζέμερσον, δεν αθότ. Κουστό και το γιόι τροκίτιεν. Ωστ ερόντ τροκίτια σότ βλέζερ. Πότε σπον βέσοτ. Κουστ το γιόν τροκίτιεν δε απ πόρταν. Ούντοτ φούτεμ δε ζέμρεν τέντε ότα μπισπιντήμε. Δε το χάμ με τε δε αΐ το αΐ με μουά. Δε το δι το χάμ. Δε το να σερμπέιν μοίρα όγγελ. Πο κούρς δε γιόν τροκίτιεν τίμε. Δε θότ καμ τε ντρέιτ. Ως φαρισέ. Σκόν τέμπουλ. Κεντρών. Δουκε ομπούρου, δουκε ντζιέρου γιόξιν περπάρα. Δουκε δεν τε ντρέιτ βέτε σε τί. Σε κμούα νουκάς νιτιέτερ.
dhe drejtoj tek Perëndia sikur janë të njëjtë. Shikoni, biri i ri, djali i ri, atë më katova kundër qielli dhe kundër teje. Ke bërë më katë në njerë, të gjithë jemi, mos të mendojmë kështu, vëllezër të dashur. Zotë më katova, para qielli dhe para teje, e ke thëndë njerë. Më shiko të tjere dhe thua, aj, të në ke keqe, ose njeri keqe, ose si që bën dhe si që bën profecit të reme dhe lëviz duar dhe bën atë dhe bën këtë, je, i vakët, shumë i vakët, do të të largoj Perëndia. Me çdo metër sot gjikon, me atë do gjikohesh. Në qofse gjikon vetën tënde të vlefshëm dhe i madhë, dhe shikosh kush jam, ke parë më të mirë se mua. Jam inxhinier, jam ergolav, jam doktor, jam shkencëtar, asgjë nuk je, je për në ferë. E kuptove? Je për në ferë. Jam predikus, jam profet, jam ungjilltar, çka çvepër që kam, je për në ferë. E pamundur të ikësh i drejt nga këndej. Nuk i ngjaj të tjerëve, Perëndia im, nuk jam grabitës, nuk jam i pa drejtë, nuk jam si ai targambledhësi. Un agjëroj di erë në javë, si mbas fjales tënde, jap të dhjetët atyre që kam, je për në ferë. A i që mburet, për vetën e ti, është për në ferë. A i që mburet në Zotin, është për në parajsë. Çfarëdo që mirë që kam, Zoti ma ka dhënë dhe nuk më takon dhe të majpte. Ja vle që jam sot këtu, që jam sot këtu, jo, nuk jam i dobët, jam i keqë. Dhe në qovë se gjithmonë zbaton dëshirat e Perëndisë të thuash të vërtetën, që je i dobët, i pavlefshëm dhe ke i detiruar t'i bësh, ke shumë borxhe, ke mira, miliona talanta para Zotit. Vëllezër, le të kemi kujdes sot, Zoti vjen shpejt, mos të mbasim vëllezër të këtë jemi fitira më e vlefshme, në shpinë atit, ndërkohë që mundemi. Shpia personi i respektuar jo nga njerëzit, por nga ati, mundemi, mendoje, pendohu, për ullu, dhe për ullu akoma më keq, akoma më shumë. Sot erdi dikush dhe më tha, erdi një pitim dhe më thoshte, më i përullë dhe më i përullur. I dhe tha, Zot, ki ishtë mesajit tënë? Dhe ki ishtë mesajit dhe më i përullur akoma, dhe më i përullur, dhe më i përullur akoma, gjerku, gjer në tokë. Sepse, ekziston ligji frimëror, a i që qonë vetën e ti, do të përullet nga Perëndia. Do të përullesh nga Perëndia. Të pëlqenë. Thuaj për vete qëfar të duash. Thuaj sa i rëndësishëm je, sa i madh je, qëfar shkenstar je, qëfar ke bërë, sa le ke, dhe sa si predikon dhe si dhumti ke, thuaja. Do të përoli Perëndia. Më poshtë nga toka, në base ndoshtë të vënë mënd, por në kjoftë se, qëfar do kjo të kesh, thua, nuk ja vlej o Zot. Dhe pse jam sot këtu, jam nga hiri Perëndis, sepse kjo është e vërteta. Dhe këtu nuk të solli njeri. Asnjë njeri nuk ka sjell njeri sot këtu. Krishti të solli. Mos thua që unë erdha, mund të menduash, është mendim i mirë. Por Krishti të solli. Prandaj dhe ai që mburet në Zotin, le të mburet. Nuk kemi të mburemi diku tjetër, vëllezër. Nuk kemi asnjë gjë të vlefshme që të mburemi.
Ας νιε νιερί νουκάς, ας νιε γιέτε βλέψουμε και τον μπουρέτ. Τσφάρ γεμί. Γεμί τε τσβέσουρ προ έρδομ να τόκ, δε τε τσβέσουρ το τίκιμ. Σα μύρες και τίκιμ τε λίδουρ με ρόμπα τε μπάρδα. Τε βέσουρ πρα με ρόμπα τε μπάρδα. Τε μπάιμ άρ δε αργέντ και ως φιάλε περντής δε φρήμα εσέντ. Σα μύρες και τε το θέμι ζώτητ. Ναι, σε κοιος τε βρτέτα. Ατ, μκατούαμ, κούντρ κύριε, κούντρ τέγε. Νουκιά μία αυτή βλέψαμ, και με κοιούες, το με κοιούας μπίριν τέντ, νουκιά μία βλέψαμ. Εντίς δω θότια μπίρ περντίε, σε βάις περντίε, εντίς δω θότια τρασικημτάρια περντίες, δε μπας τρασικημτάρια Ιεζου Χρίστη, και τον μπρετερέσουν γιατί έτβε, θούαμ, γιατί αυτ, Jei denj, thuaj të vërtetën, nuk jam i denj. Zot, bëm që të jem më i vogli, sepse të fundit do të jenë të parët, dhe të parët do të jenë të fundit. Zotit na ruaj. Amin.